Rreth 300 familje dhe biznese në zonën e lungëmarrjes në Vlorë mbetën pa energji elektrike për disa orë mbrëmjen e të martës si pasojë e dëmtimit të kabllove të furnizimit me energji gjatë punimeve për shtryrjen e linjës së ujësjellësit. Sipas informacioneve nga firmat ndërkontraktore që ka marrë përsipër vijësinë e projektit për jetën e ujësjellësit, ka shkaktuar edhe dëmtimin në infrastrukturën elektrike, duke prekur drejt për drejt kabllot e energjisë. Si rezultat, një nga zonat më të frekuentuara të qytetit, veçanërisht gjatë orëve të mbrëmjes, mbeti në errësirë totale për disa orë, duke shkaktuar shqetësim tek banorët dhe subjektet tregtare. Menjëherë pas konstatimit të defektit, grupet e punës së operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike u nisën drejt zonës problematike për të identifikuar domin, si dhe për të ndërhyrë në rikuperimin dhe furnizimin me energji elektrike. Procesi i riparimit zgjati rreth 3 orë, ndërsa energjia elektrike u rikthye plotësisht në orën 12 pas mesnate. Banorët shprehen të revoltuar për përsëritjen e këtyre situatave, duke theksuar se ndërhyrjet për jetën e ujësjellësit po kryhen pa kujdesin e nevojshëm për infrastrukturat ekzistuese, çka po sjell edhe pasoja të vazhdueshme për komunitetin. Ky është rasti i dytë brenda një kohe të shkurtër që e njëjta firmë shkakton dëmtim në kabllot e energjisë elektrike gjatë punimeve, duke lënë me qindra abonent pa furnizim me energji elektrike. Situata ka ngritur pikpyetje serioze mbi mënyrën e monitorimit të punimeve, si dhe përgjegjësinë e kompanive që po zbatojnë projektin në fjalë. Qytetarët kërkojnë më shumë kontrolle nga institucionet përgjegjëse, si dhe marrjen e masave për të shmangur përsëritjen e këtyre situatave dhe incidenteve, të cilat po kthehen në problem të përditshëm në zonën e lungëmarrjes. Nëse ndërhyrjet do të vijojnë me këtë ritëm dhe pa koordinim mes shërbimeve, banorët paralajmërojnë se ndërprerjet e energjisë elektrike mund të bëhen edhe më të shpeshta, duke ndikuar jo vetëm jetën e përditshme të tyre, por edhe aktivitetin ekonomik dhe tregtar në një nga zonat më të rëndësishme turistike të Vlorës.